Drejtuesi politik i Partisë Socialiste për Qarkun e Vlorës Damian Gjiknuri ka zhvilluar një takim me banorët e rajonit numër 1, e njohur si zona ish fabrikës së çimentos. Gjatë viteve të fundit në këtë zonë ka patur investime të shumta, duke ndryshuar dukshëm imazhin e mbartur ndër vite, si ndër më problematiket për sa i takon infrastrukturës. Vlorën ju e keni parë që është transformuar plotësisht. Vlorës po i kthehet bukuria dhe krenaria. Se edhe një qytet i bukur e bën jetën e triut më të bukur, edhe shpirtin më të bukur. Dhe praktikisht Vlora ka filluar të ndryshojë. Po kjo nuk erdhi rastësi. Kjo erdhi si rezultat i atij bastit politik dhe ekonomik që vuri Edi Rama, që e transformoi këtë qytet. Dhe në fund fundit ne në këto zgjedhje kemi një mundësi të artë që si vlonjat të votojmë për veten tonë. Dhe këtë zgjedhje që ne kemi kësaj radhe, nuk kemi se ta hedhim dëm. Prandaj them që për përtej partive, ne kemi mundësi që këtë proces të nisur ta çojmë përpara. Bypass, një bypass tjetër në Rikum, shëtitore deri në Rikum. Shëtitore që do shkojnë në pyllën e Sodës. Porti i ri i jateve, aeroport. Janë gjëra të mëdha, gjëra që do ta bëjnë Vlorën, do na bëjnë të gjithë krenar. Dhe këto patjetër do ndryshojnë dhe jetën edhe në këto lagje më periferike. Pse? Sepse zhvillimi, investimi atje do të kërkojë më shumë punësim.